Si që Arbora, ku iki qëraj? Jo, jo, Arborën e hape ti andej që të lyje kuadratin televiziv. Po, Moj qumësh mali, plot me rrush, plot me rrush, qumësh mali, plot me rrush, thot me rrush, thot nëneja, ja në krush, ja në krush, thot nëneja, ja në krush, ja në krush, në ja në krush të dalino, si zezën le ta marrino, në ja në krush të dalino, si zezën le ta marrino. Dhe si zeza qanë me lot, qanë me lot. Dhe si zeza qanë me lot, qanë me lot. Moj kam vëllanë, se lë dot, se lë dot. Moj kam sadrinë, se lë dot, se lë dot. Moj le sadrinë në qoshe, e hajde si zeza mene. O le sadrinë në qoshe, o hajde si zeza mene. Në pjesën e intervistës e jemi këtu e para zonë. Kjo ardhi e rrushit moj, balkon më balkon. Kjo ardhi e rrushit moj, balkon më balkon. Nuse djali tonë moj, sa mirë nusëronë. Nuse djali tonë moj, sa mirë nusëronë. Pjesa më e bukur do të Kur i flete vjera moj, Bënë si kur s'dëgjonë, kur i fleta kaj moj, erdha moj si urdhonë. Kur i flete vjera moj, bënë si kur s'dëgjonë, kur i fleta kaj moj, erdha moj si urdhonë. Jo mor jo se bëjmë shaka, Se në asma Ja, erë, kështu e ka. Jo moj jo se bëjmë shaka, se dasma kështu e ka. Jo mor jo se janë fjalë, dasma mori u thëmarë. Jo mor jo se janë fjalë, Laer, ktheu, ktheu, ktheu. Mori u thëmarë. Shkoj! Shkoj Laerti, shkoj Laerti, shkoj Laerti, more. Le të thejo ku të do. Ku të dojnë. Po shkoj se tha vokti me fjetë tash. Koha për të fjetur. Po siku vetëm. Leno, Për të rënë gjumë. Po ku ka të ka, a u martuar? Po. Po si dorin, dorin zgjuar. Do të me fjetë dhëndre, a? Patjetër. Po a e rrarë mirë dhëndrën jo, e keni? Janë lodh me janë lodh. Një lodh, po që nga rruga, po. Lutem. Po, patjetër. Unë kisha falenderuar shumë Inën edhe Arborën që ishin sonte. edhe ishmi kthy në pjesën e dytë bashkë me një mini intervistë me Enkeleda Arifin edhe Hysni Alushin, mixhën e saj. Apo? Na kanë kënaqur sonte. Faleminderit edhe çuna. Faleminderit shumë. Faleminderit. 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 Njerëz të mrekullueshëm, u kënaqa, u do me thënë, Po, nuk e prisja Shumë bukur e më. këtë surprizë që i keni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jemi kthy pas asaj atmosfere të mrekullueshme të krijuar nga Hysni Alushi edhe Enkeleda Arifi. Faleminderit shumë që keni gjetë kohën edhe mundin sonte me qenë prezent. Faleminderit. Edhe me bo të gëzueshme mikeshën time zonjën Rebek. Faleminderit. E cila ishte në krye detyrës. E cila ishte si gjithmonë kapetan. Shumë faleminderit. Nga po gjindet Enkeleda dhe edhe baca Hysni Alushi që unë e falenderoj shumë se ka ardhur nga Tirana. Ty mo të kam komshike, ke Po, ne nga mbyllim në kohën, gjithsesi. Hysniu sot erdhi bashkë me çunat nga Tirana, ndërsa unë nga Gjilani, unë isha në Gjilan sot. Gjilan, po. Po kështu në, po mendoj në jetën artistike nga gjindeni. Thash nga mbillemi nuk korren. Nuk korren. A ka diçka të reja nga ju? Shtunën në Durrës, dielën në Tiranë. Po ka ka diçka të reja nga ju, pisha do keni ndonjë dhuratë për neve sonte? a? Apo, janë disa kopje të projektit të parafundit, mund të themi. Po. Hmm? Le t'ja themi çamërisht, ndërkohë që jemi duke punuar për projektet e reja, Hmm. që do dalin besoj para qershorit. Mhm. Darsma, ahengje, gjithandej? Po në dasmën e parë e krym, Po, sonte po. Sezonin e hapëm. Filloi zyrtarisht sezoni. sezoni. Por është një e keqe, një fatkeqësi, dhëndri na iku. Kthehemi. Herët, herët iku. Sa ta vej nusen gjumë vjen. Po, a? Po, po. Sadri! Sadri! Ja, se u ktheva prapë, u ktheva, u ktheva, u ktheva. Po, Dardëriti, U ktheva bravo. se Bura, jo, jo. Po ku e la nusen në burr? Po Tomi? jo, jo, po duhet fal, i ka pa falenderuar Enkeleda Arifin edhe Bravo, Dardëriti, bravo. Faleminderit shumë Lajt. Rushin, domethënë, nuk e di. Faleminderit. Po, domethënë nder të tillë E të mu madh, kaq falenderoj të më burr, madh. falenderoj më Po, jo, burr. çfarë falenderoj Po ty, të më bëra me bëri nusa, beltin, burr. ke- ke bërë Pa, mua po këtu. po dhëm ballë. Sa të ke drejtë se ti ke. Po se si, si ke bërë buzët? Jo, jo, si kam bërë buzët. Po, Ti ke thjesht daja hengu se ka sjella hengun. Po, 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 po. po, absolutisht. Daja mo. Sa ka pa o Laerti. Edhe unë, edhe unë. Faleminderit shumë. Ja, Laert. faleminderit ty për gjithë atmosferën Jo festive për dhe që atmosferë, po çështjen e gjumë. Po, apo pa tjetër, po, po, se e lodhur, gjitho, ne duhet mbajmë çik, është ai që ruan kalan, ke parasysh. Duhet bëjmë pak roje natën, të ruajmë kalan edhe të kemi kujdes se mos na vjen ndonjë që ka me ta dridh. A jeni kënaqur sonte ju? Shumë, Shumë. shumë, sidomos me Enkeledën dhe Hysniu. Hysniu tha e hapëm sezonin mirë, kështu që paç këmbën e mbaret na vej sezonin. Unë mbarë. zakonisht këmbën e mbar kam, do të thënë me një puthje mori fitoren tjetri. E po mirë. Kështu që me, me këtë, po, patjetër. Kështu që që kudo, darsma kudo nuk që do jeni. ndalen. Jo, jo, kudo që jeni, ja ku i keni Enkeleda Arifin dhe Hysni Allushin, ja ku i keni. Mos do mos e mendoni fare, mos e mendoni. Ke kanë dhe këtë, le t'ia themi çamërisht. Bravo, Mos harroni. Dardëriti, bravo. Mo, për mua është.